Ești ca mama mea. God. Thanks. Në çose tek ju të dy keni kimi dhe ndjeni atë gjë që po bashkohet apo forcohet apo po afrohet, të më ndihmoni të sa më së deri. Mos boni gabim tani. Forconi veten e ju. Mos shumë. Bash më bugu këtu brenda. Këtu brenda. Ju a them sinqerisht. Tash jemi budalle, i kuptojmë dy tre gjëra, ne shikojmë. Nëse shikoni pse këto sulmet. Nëse shikoni pse ç'o sulmi bën. Jo ngati, jo ngati. Ti si më ndon? Jam që mendoj aty. Nuk duhet ta sfarë këtë gjë. Dit tas për ditë. Në qovë se ndjeni, një betohet vini mos se lëshoni doni një tjede. Në dohet një këtë një mirë, para se të bo një hapa, para se të ashu. Në qovë se keni atë bum-bum i brënda vetës, o shumë të vetë. Sinqerisht, ju arrojnë, ju aurojnë me zemër, keni bashkë, ajo, pse ju mos të ndërtoni dhe jetën të vdirë, si shumë të keqë. Hamë të. Kamera të minë. Asë më intereson fare, vla. I kom arru kamerat, jam jetë real, po jetoj real. Po mirë, se për mua si gokë, nuk është kolaj të flasë. Dhe ti e dipse, jemi jetoj në Shqipëri. Dhe shpërgjigje po, kjo në gjohë, vla. Dhe jam në rrafë, vla, me jetë. Sa vje që ti se vla? 17. Dhe ajo të bëjtë 39 tani, që si nga ndalë tini. Kemi bëtë sa mua beti aty brënda sa pyte që... Nala pa komend këj vini mu. Jo, e kam si që ish, brënda aty bardi, dhe që vini. Brënda aty u bënd sa pyte që se si që ish më ka përqyë shumë e darka sonte. Kë darka sonte? Po, jo nga ushimi, po. Nga atmosfera. Më njëra se si bisedu më një të. Bënd sa pyte në lidi me familjen si e njof me... me nusin, ose si e njof me personi që do, ose ku di unë, apo në rastin ti unë flasë e jam familjarë. Ate që shpegova unë, këto e përqinë gjitha do të rëkitë. Sepse dhe është një shpegim shumë real, njëtën reali që unë e jetoj, në me këmë e kam jetu, e jetoj dhe do t'a jetoj, me e mërzodu. Shur që, ishtë një dorë nga mendime të qafë flitet, ishtë një mbyt një veshë këmë da, mbyt një veshë, ore mësë gjonja ima da dëgjot zemë në da. Pse duke me dëgjot njëzit të vajtë? Ullaj, disa kam duftu unë për ta mërë nësën ti mërë, se ke i dene, kam rëmbi unë atë nga 4 mjesit, 17 vjeqe ka qenë gocë. Në shkova me X5, ke shpija, zbrit poshtë thash. Se ma do të zemë në shpiti. Edhe ja ku jam sot. Kështu që... që ose keni bubulima ke zemra për njëri tjetrin, ziza, s'keni pëse tipni pasionit asyje, po ndishtni zemrën tuj, vazhdojni, biles, boni publike këtu, dhe e gjërë më e bugur, dhe gjë shofin miliarda shqiptarë, dhe tu i fitoni fikët e juja, ka që kisha, për le veta. Si zemë.